Mungesa e vendeve të parkimit për automjetet në Durrës është një problem i përhershëm dhe i thelluar ndër vite. Kjo situatë bëhet më shqetësuese gjatë ditëve me shi, ndërsa drejtuesit e automjeteve thonë për MCN se detyrohen të paguajnë në vende private. Parkim Durrës është merr, kur mendojmë që do vim me makinë Durrës, na dridhet mishi me thon drejtën. Asht. Fali. Si bot? Vaz? Si bot? Si parkoni domethënë? Po ka raste japim lek, ka raste parkojmë vene ku gjejmë, larg, hesim kam. Vetëm parkim me lek gjen, kështu është shumë e vështirë. Po këto parkimet publike? Vështirë është. Ja vetëm me para. Vetëm me para. Makina që qëndrojnë për orë të tëra në trotuare janë kthyer në një shqetësim për këmbësorët, të cilët ndodh që rrezikojnë edhe jetën, pasi duhet të zbresin në rrugë për të kaluar. Nga ana tjetër, megjithse për individët me aftësi të kufizuar janë të përcaktuara këto vend qëndrime, drejtuesit e automjeteve e shkelin këtë rregull. Flamur Bala, një person me aftësi ndryshe, cilëson situatën të jetë problematike, në mënyrë të veçantë pranë spitalit ku duhet të marrin shërbime mjekësore. Gjithë trotuarët e Durrësit, edhe aty ku ka rampa, qytetarët parkojnë makinat dhe zënë të gjithë hapësirat ku mund të kalojnë personat me aftësi ndryshe, personat, domethënë mamat me fëmijët e vegjël që kalojnë me karroca dhe të moshuarit, si ashtu dhe kalimtarët. Pra të gjithë trotuarët e Durrësit, po të dalin tani një xhirë të vogël, do të shohë se unë ose personat me aftësi ndryshe si unë pengohemi dhe duhet të kthehemi edhe një herë nga fillimi dhe të dalim në rrugë për të rrezikuar jetën sepse trotuari në fundin e tij gjen një makinë të parkuar gjithmonë. Ndërkohë që në javët në vijim kjo problematik pritet të bëhet më e ndjeshme si pasojë e sezonit turistik, i cili do të sjellë shtim të numrit të automjeteve në Durrës, por edhe disa kantiere të hapura ku po kryen paralelisht punime në qytetin bregdetar.